miq e dashamirës të këngës dhe të muzikës tradicionale të Shqipërisë mesme. Jemi rreth kësaj sofre me iniciativën dhe idenë e ustajt mjeshtrit të madh të klarinetës Lirit Shitit. Për të dhënë kënaqësin e të gjithë juve që e dëgjoni muzikën popullore, ju prezantoj me këngëtarët që marrin pjesë këtu sonde. Bujar Çiçi, një këngëtar i njohur në Tiranë. I madhi Zekir Kryeziu, nga Prizreni, mjeshtri i madh. Faleminderit shumë, faleminderit respekte. Kemi Bledi Mbroci, një këngëtar që njihet dhe në Tiranë. Labinot Rexha, i madhi i Kosovës. Kemi dhe këngëtarin nga Durrësi, Gzim Shaqja. Të mirënjohurin e Tiranës Artur Yzeiri. Edhe plaku midis tyne Astrid Yzeiri. Marrin pjesë këta muzikantë. Në klarinet Liri Shitit. Në fisharmonik i madhi i Tiranës Rafael Caka. Në tashkjer mjeshtri i tashjerit Arjani Shitit. Në laut si gjithmon Artur Yzeiri. Në dajre Ermal Halili. Në tarabub Klodian Mulleti. Në violin e ardhmja Shqipnis Gjersi Sula. I falenderojm Tavernën Dardha për mikpritjen dhe mundësinë që na dha. Faleminderit shumë Bujar Çiçi. Me këtë këngë që do këndoj tashi, përshëndes Shërbetin e Fushkrujës, Arapçiun, Tur Kalmetin, gëzim e pas gjithmonë familje. Ju faleminderit. Ah.
Amon, naimer, primi.
është me fereqe në si turkesha të ha, i dini qipni ju o ka uresha to veshën me no kone si turkesha të Shivrana
ditë moj dade, amon në truman truman. Oh,
Shkosh këllë që i kurë
dite shposhkë i qeni kur e këvëla o koni pe kumore e koni pe këto zami o tanë zeqa O koni i pekumore O koni i pektoptani E i tane se në qatin fukara Timre cu
se ma ke volan e për sjallë mos me undan amon amon i meri të halë kohën rrë o se ti besë ma ke volan e për sjallë mos me undan amon amon i meri të halë kohën rrë Thank you.